A pse bukuroshja e Gostivarit? Pse jo bukuroshja e Tetovës, pse jo e Korçovës? Që të bëhen gjeloze këtë tjera. Pa ty më shte zbraste jeta, moje dashurar jeta. Ti më je si zok me fleta, moje dashurar jeta. Herë deklarohet si Tetovës, me që është nga Bukovina, e herë deklarohet si Gostivarit, nga që prej atje ka grua. Nështë këto mund mos t'i dini, por nuk mund mos t'a dini këngën maturantët që mendoj se çdo gjenerate për të sjellë. Për zgjedhje s'ke ardhur apo të votosh. Stregon këse. I njoh krejt, nuk duhet ta thonë se çeki ka jo anka kjo. Unë do të votoj ty. Do pauzoj me muzikën 1 vjet e gjysmë ty edhe masandej do aktivizohem. Unë fakt u aktivizova atje. Me studion me se, po për vete kom punu fort pak. Ma shumë jo marrë me tjera. Albume i kam 4. Albumin e pare kom plasu 91-92 mos sasi. Ma shumë këndon sot trupi edhe ftyra se sa zëri. A e di kur esin të dashuruar, dorë për dore, të përqafuar. Unë edhe ato shokët e mje kishim e vendosëm atë natë të këndojmë shkoj vjera rreth e zeza. Mirë po, në atë kohë ishte rizik edhe të ta ndëgjojsh edhe nesër kishe policinë para deri. Të shkruajmë për dashuri që ka në për fletore, ama për djemët për herë parë dëgjoj që pas ka pas dikush fletore. Jo, pjesën matematikën prej bajqë dhe për qikal. Mund mos të të njohin si fytyrë, po nuk besoj se ka njerëz se s'kan dëgjuar të paktën një këngën tonë. Nostalgikët po, nostalgikët po. Si as pak s'kupto se që dashuria, ti as nuk e di se sa dhe më trathia. Elitën e kom për herë me veti, Agrun Berishën, Afrim Eminin, Hareja. Kër e kam njoftu, më bëjt kjefi shumë se unë kom të ati e njësha non stop. Po, ma ngupa jo shpa. Me një intervjist e kam pyeta e njefa me Tazizi, ka thënë shumë djali i mira, po mas me je. Generatët që prej meje ma para, ne akoma jetojmë ma atë ndrë si që edhe 1 vjet do e lonë dhe këthej.